Si ke hallin? Do shalqi? Apo s'ka? Kur e keni këtë shalqirin e lirë, nuk e blini ju. Kur e keni të shtrenjtë, e blini dhe e shani. Në një vend ku politika është sport kombëtar, një gazetar pyeti politikanin e ri, si do ta ndryshosh vendin? Do luftoj korrupsionin, do përmirësoj arsimin, do përmirësoj shëndetësinë dhe ekonominë. Gazetari qeshi dhe tha, po shumë mirë, po konkretisht si do ta bësh? Politikani, do t'i marr të gjitha paratë e korrupsionit dhe do t'i përdor për të përmirësuar të gjitha shërbimet. Gazetari, po po, po si do t'i marrësh? Për këtë kam një plan. Do hap një tender, kush paguan me para nën dorë më shumë. Gazetari, Ah, do ta luftosh korrupsionin duke e legalizuar. Politikani qeshi dhe tha, Jo, jo! Do ta bëj thjesht më të pastër dhe më të ndershme. Tani të gjithë do ta dinë sa dhe kush paguan. Dhe që ta dini ju miq, në politikë ndonjëherë është më e lehtë të ndryshosh rregullin e lojës, se sa të gjithë lojtarët. Ti ki ta shalqi tani unë.